Parashikimi i motit në RTSH. Shikues të televizionit shqiptar, për shëndetje. Ndjekim kushtet atmosferike në vend dhe rajon duke analizuar formacionet barike në shkallë europiane. Shtjella ciklonike pozicionuar në Skandinavi do të zhvendoset drejt mesdheut, ku pritet të jap impakt në territorin e Shqipërisë duke rikthyer rreshtet e shiut në 24 orët e ardhshme. Pra dita e sotme në vendin tonë u dominua nga kthjellime dhe vranësira, të cilat pasdite u pasuan nga rreshtet e shiut në zonën veriperëndimore. Temperaturat e ajrit pësuan rritje në të dyja vlerat, zonat malore 9.21, zona qendrore 9.25, zona të bregdetare 14, maksimumi 24 gradë Celsius. Kosova për ditën e shtunë, moti do tjetë me rreshtje shiu dhe stuhi. Temperaturat e mëngjesit parashikohen 70 gradë, gjatë ditës do të zbresin 17, maksimumi 20 gradë Celsius. Ditën e shtunë, vendi ynë do të ndikohet nga kalimi një fronti të ftohtë perëndimor. Priten rreshtje shiu me stuhi me aktivitet kryesor në zonën veriperëndimore. Era do tjetë me intensitet e lartë me shpejtësi mbi 20 metër për sekondë në bregdet. Temperatura do të jenë me rritje në mëngjes dhe rënje në mesditë. Si do të jetë moti në rajon dhe Europë, ndjekim grafikat. Bashkë ndajemi këtu, unë juroj natën e mirë. Rajoni nesër. Europa nesër.